Këto janë vërtetura dhe mujtë të fundit me publikimin e lista të kamë e kërës fundit. Ky proces ka shpërfaqur etin e njerëzve për të gabitur atë për të cilën nuk kanë merit, dhe për të harruar atë që nuk mund, dhe asë dhe nuk harruar. Këto e kanë kërfaqur gjendimin e shtetit tonë duke u gjenë në mosë latente në çdo segment të shoqërisë. Qytetarët e Kosovës që kanë vujtur atë gjatë, mëritojnë më shumë se kaqë.